per tutta la notte o quasi. Avete vinto dopo 31 anni, come continua adesso la festa? Non lo so, però continua, però continua, continua. Andrai a continuare a bevere? No, andiamo fuori allo stadio adesso. Festeggiamo così. Non siamo come lui. Kampion Roma se ka një pjesë Shqipërisë dhe është kombuva e normal se do t'ilte kampiona. Nëse sa ajo në pedonalen ku ishin të pozicionuar tifozët holandez, tifozët e Feyenoordit të Rotterdamit. Një mbrëmje që me shumë gjasa nuk do të të mbaroj këtu për tifozët e Romës. Komplimenta Romës, komplimenta dhe Mourinhos për fitoren e ti. Në këto qaste dhe një pozicionim i forcave të rendit, duket sikur masat po merren që asgjë
jashtë e temi kufive të festës të ndodhë. Në këto momente ne do të lidhemi me kolegen ton Hortensa Budla. Hortensa, më dëgjon? Nëse mund të përcjellësh atmosferën aty ku ndodhesh. Në fakt, deri më tani është një situatë e qetë. Tifozët holandez nuk është se kanë po bënë një reagim ashtu siç në fakt shumica prej nesh e prisnim, por në këtë moment është policia e cila po bëhet gati për rrethon zonën, disa duke do të ketë ndjet nëse do të dalin tifozët që ndodhen në stadium apo do të largohen lojtarët, futbollistët për në hotelet e tyre. Është një situatë e qetë, në fakt, siç më thënë. Tifozët duket se kam pranuar, por në fakt, mendimin operatorit ton, policia po drejtohet drejt piramidës, dhe janë dhe tifozët të cilët po shkojnë drejt zonës e piramidës, dhe mundohet më të ndjekin, nuk dhjet nuk të kam dhe të stikë të atje, por në gjithë tifozët po drejtohen drejt asaj zone. A ka një grumbullim të tyre? Ka ende tifozët të ndodhen se ekspedonalja tifozët e kinordit, është duke barbarë është tifozëria holandeze që ende nuk ka dalë nga zona e pedonales, tifozëria që ne transmetuam pas me herët të qëtëvishin dhe përdozjak të ke vetuar për parandeshet me Flakedan, por akoma nuk kanë dalë nga zona e pedonales, ku ato ishin pozicionuar për të parandeshen. Janë të gjithë për drejtohen erdhën dhe të që dy mirë ndërnje, por tani po rikëthehen sërish drejtë zonës e pedonales, është dhe policia e që është pak më është para nesh, nuk e dimë se ka ndonjë konflikt, apo po shkojnë thjesht për të rrethuar zonën, që është mangur incident në Vazhdim. Do, dhe kemi tani si sa të... Rama i! Rama i! Dhe po të gjujem dhe të fodë e shqiptar. Rama i! Rama i! Dhe me tani kemi të gjujem Rama i! Rama i! Rama i! Ka qenë një në fakt një tore pa pritur për Holandën, ata ishin të për të sigur se do të fitonin dhe do të amenin ata kupën e taj Champions League në shtëpi, por në fakt ndodhi e kundër, ta fitoria ka shkuar për Romën dhe kupa do të shkoj në Itali. Në këto finale të Conference League. Në momentin që përfunduan në sekondë, në momentin që përfunduan në sekondë, ishte mëse i dukshëm dhe nuk arritën të apërmbanin veten duke hedhur dhe mjese dhe shishe ujt drejt podiumit ku ishte vendosur dhe ekrani. Pati dhe disa incidente konflikte. E, në marrë bateria, në mirë të zemë. Omer, kjo është për momentin situata, ende nuk ka ndo një zhvillim të mëtejshëm, si fozët po kthehen drejt zonës pedonales aty ku ishën vendosur në fillim. Nuk paraqitet një situatë e agravuar, një situatë e qetë deri tani, policia nuk është se po bën ndonjë reagim, por jetën sa duket po bën. Është qartë, por duket sikur e ka situatën në kontroll. Hortensa, unë të falenderoj, ne do të shkrim tani tek kolegu jon Ardit Hoxha. Ardit, më dëgjon? Po, Omer, po. Vazhdon? Atëherë, në këto momente ne jemi duke ndjekur tifozët e Romës që ishin në fanzonën e... Po, si që po shpjegoja, jemi duke ndjekur tashmë tifozët të cilët ishin në fanzonën e parkut artificial. Një pjesë e tyre në prononcime dhe shkurtra që ne morën deklaron se do të bashkohen me pjesën e tjera të tifozëve,
për të vazhduar festën ndoshta deri në orët e parë të mëngjesit në klube apo dhe në sheshe të ndryshme të Tiranës duke konsumuar alkool dhe me në ritmet e muzikës. Do të shohim tashmë se ku do të drejtohet pjesa më e madhe. Një grup i tyre tashmë po shkon drejt sheshit në Tereza, aty ku pritet që dhe të dalin pjesa e tjetër e tifozëve të Romës të cilët ishin në stadium, ndoshta për të bashkuar festës. Kjo është pak a shumë atmosfera në mesin e këtyre tifozëve që u larguan nga fan zona dhe po shkojnë drejt sheshit në Tereza. Ardita ka një prezencë forcave të rendit aty ku ndodhesh? Për të garantuar që festa të shkojë në mënyrë më të mirë të mundshme. Ka një prezencë shumë të lartë të forcave të rendit në këtë pjesë. Po, është shumë i lartë, do thoja numri efektive, të cilët janë duke e mbajtur nën kontroll dhe në monitorin të rreth gjithë situatën, pasi duhet theksuar që gjatë gjithë kohës efektivet e policisë janë munduar që të shmangin çdo lloj konflikti apo përplasje të mundshme mes dy tifozërive, duke bërë që të dyja grupimet e tifozëve, sidomos ata ultras, të jenë në një perimetër të largët nga njëri tjetri, pra për të mos pasur mundësi që të të afrohen dhe të konfliktohen më pas me njëri tjetrin, skena të cilat në fakt i kemi parë mes tyre dy tifozërive edhe në vitet e mbarshme kur Roma dhe Feyenoord janë përballur në kompeticione si Europa League apo edhe kompeticionet e tjera. Në fakt edhe plani masave të policisë, mënyra se si organizoi gjithë këtë fest, gjithë këtë event, ku do të qëndronin tifozërit, ishte i mirë organizuar, tifozërit ishin të ndara, të letimi të baraz larguara nga arena kombëtare, njëra ishte vendosur në liçenin artificial, ajo romane, dhe ajo e Rotterdamit ndodheshe tek pedonadja. Ti atje dhe shef pak a shumë situatën, a duket sikur ka një afrim të tifozërive? Ose le të themi... Po. Atëherë, nga jo që unë kam parë, jo vetëm gjatë ndeshjes apo në këto momentet e pas ndeshjes, por duke fituar që nga orët e parë të mëngjesit, gjithë plani i masave të policisë duket se ka funksionuar mjaft mirë, pasi nuk ka pasur qoftë edhe incidente të vogla mes tifozërive. Ato incidente të shënuara që janë raportuar gjatë ditës së sotme kanë qenë të vogla dhe do thoha që nuk kanë as vlerë për të përmendur, por ka qenë gjithmonë mes përplasje të vogla mes tifozëve të Feyenoordit dhe në asnjë moment nuk ka pasur afrime, kontakte apo qoftë edhe përplasje mes dy tifozërive. Pra, deri në këto momente plani i masave që policia ka hartuar për të mbajtur larg njëra tjetrës së dy tifozërit ka qenë mjaft i suksesshëm. Do të shohim dhe shpresojmë në fakt që kjo punë e policisë së shtetit të konkludohet deri në fund, pra mos të kemi asnjë lloj incidenti apo përplasje mes të dyja këtyre dy grupimeve, të cilat siç e thash, përveç përplasjeve që kanë pasur më herët në historinë e tyre, njihen edhe për një urrëti që kanë mes njëra tjetrës, pra janë dy tifozëri të cilat konsiderohen armike me njëra tjetrën dhe nuk janë as pak komode për tu administruar nga forcat e rendit. Ishte pikërisht tifozëria po. Në fakt ishte pikërisht po. Falpunës tënde të përditshme Feyenoordit e cila ti ke vazhdimisht kontakte dhe me forcat e rendit, me policinë, me le të themi funksionarë të institucioneve të cilat le të themi merren mbikëqyrin situata të tilla. A është një sukses edhe për ta, gjithë kjo organizim? Atëherë, për të folur për sukses... Apo është ende herët? Sigurisht, unë nuk do të nxitohesha dhe do thoja që do duhet pritur përfundimi i të gjithë
është ende herët pasi është pikërisht ky moment i mjaft delikat ku një pjesë e tifozërisë është e ekzaltuar ose e dehur nga fitoria, nëse mund ta them kështu, ndërsa pjesa tjetër e tifozërisë është e mbushur me mlef dhe urrejtje për shkak të humbjes dhe do duhet të administrohet akoma me dhe me më shumë kujdes, pasi një shkëndije vogël, një provokim i vogël nga të dyja palët mund të çojë që konflikti të zmadhohet dhe të kemi pasaj situata apo momente të pakëndshme, të cilat mund të ngjasojnë me ato që ndodhën mbrëmjen e djeshme në Tiranë, por sigurisht nëse përplasja ose grupimet afrojnë shumë njëra tjetrën, edhe ajo që ndodhi mbrëm mund të jetë shumë pak në krahasim me ato që mund ndodhë nëse dyja grupimet afrohen dhe bashkohen me njëra tjetrën, pasi e kemi raportuar edhe më herët gjatë ditës sotme, por edhe dje që është një numër shumë i lartë tifozësh që kanë mbërritur si nga Roma, nga Italia në përgjithësi, por edhe nga Holanda, bëhet fjalë për rreth 70.000 tifoz, të cilët kanë mbërritur në Tiranë, vetëm një pjesë e vogël e tyre, diçka më tepër se 18.000 mund të kishin bileta për ta parë ndeshjen nga brenda Air Albanias, ndërsa pjesa tjetër e kanë parë në dy fanzonat e ngura Mostafat për to, por edhe në fanzonën neutrale, nëse mund ta themi kështu, atë që u ngrit në sheshin Skënderbej. Por gjithashtu edhe në pothuajse në të gjitha pjesët e Tiranës ka pasur mini stadiume apo mini fanzona ku tifoz të shumt italian, por edhe shqiptar e kanë ndjekur këtë finale të parë të Conference League. Pra më shumë tifozëri, më shumë punë për forcat e rendit, duhet thënë. Ja, këta që po shohim në këto momente, Omer, që po e përcjellim, absolutisht është një sfidë mjaft e madhe, është një sfidë mjaft e madhe për policinë e shtetit, pasi ndodh për herë të parë në Shqipëri që policia të mund të administrojë një eveniment kaq të madh me një numër kaq të lartë tifozësh, mund të krahasohet vetëm me protestat shumë të mëdhaja të opozitës që organizoheshin para disa vitesh, por edhe me ato nuk mund të krahasohet pasi është një dinamik dhe le themi një eveniment i një lloji shumë të ndryshëm, ku rreziku për përplasjen mes grupimeve është mjaft i madh, ndryshe nga protestat ku nuk është se ndodh që protestuesit të përplasen apo të konfliktohen mes njëri tjetrit. Siç po thoja, këto plane që jemi duke përcjell në këto momente me ndihmën e operatorit Rasmel Daja, janë të tifozve të cilët ishin në stadium dhe janë duke dalë. Siç e raportuam edhe më herët, gjatë në momenti kur tifozët roman hynë në stadium, është pikërisht e njëjta rrugë të cilët këta tifoz janë duke përshkuar. Pa, nga momenti kur dalin nga stadiumi, për të gjithë tifozët e Romës ka vetëm një rrugë për të shpërndarë në destinacionet e tyre finale ose banesat e tyre. Pra, do duhet të dalin ose përmes rrugës Faikonica dhe mëtej për të vazhduar në rrugë tek rruga Elbasani dhe pjesët e tjera Tiranës, ose do duhet të kalojnë përmes sheshit Nën Tereza dhe për të vazhduar mëtej në rrugën që të çon ku i liçenit artificial. Këto janë dy rrugët e vetme që tifozët e Romës mund të ndjekin, pasi gjithë pjesa tjetër është e bllokuar, pra për të evituar dhe për të shmangur përplasjen e mundshme me tifozët e Feyenoordit, të cilët kanë në dispozicion gjithë pjesën tjetër të stadiumit. Ajo që është për të theksuar një element tjetër, Omer, është se tifozët e Romës, ashtu siç ishin edhe në momenti kur hynë në stadium, mjaftë qetë dhe pa zhurmë shumë të madhe, ashtu janë edhe në këto momente, siç mund të ta dallojnë përmes këtyre planeve, janë sigurisht të lumtur dhe të gëzuar për këtë triumf historik që arriti ekipi i tyre, por pa egzagjerime dhe pa ndonjë egzaltim të jetë shumë të madh. Por duket sikur vinin me një farë sigurie më të madhe se sa tifozët holandez në Tiranë për këtë finale të madhe.
absolutisht shumë prej tyre në fakt ishin feksonin se kishin armë në fort, pra trajnerin Jose Mourinho, një trajner ekspert për fitimin e kompeticioneve të mëdha, pasi kishte fituar më herë dy herë Champions League-n apo edhe Europa League, por gjithashtu disa tyre që edhe supersticioz kishin besim se prania një futbollisti shqiptar në ekipin e tyre, siç është Mara Shkumbla, do i sillte fat ekipit roman për ta fituar këtë trofe dhe për të në një farë mënyrë për të shuar agjërimin 31 vjeçar të këtij ekipi që nuk fitonte kompeticionet ndërkombëtare europiane. Nga ana tjetër, nëse shohim tifozërinë italiane, duket një element tjetër interesant dhe i bukur. Ka shumë vlefshmëri, ngjyra duhet të thënë, ka të gjitha moshat, ka dhe familjar, ka dhe të rinj. Është e vërtet. Është e vërtet. Ka pasur një numër shumë të lartë ose nëse do e krahasonim me atë me tifozërinë e Feyenoordit, grave ishit tek tifozeria Romës ishte shumë i lartë, pra kishte shumë grupime tifozësh të cilat kishin zgjedhur të ta ndiqnin familjarisht të ndeshjen, edhe pse nga një anë ka pasur ka qenë rreziku se mund të kishte tensione apo dhe përplasje mes dy tifozërive, pra me tifozerinë Feyenoordit. Ajo që po konstatoj në këtë moment, Omer, është edhe një tjetër element të sidomos ata italian, përveç shajeve apo bluzeve që kanë pasur në para se të hynin në stadion, janë bërë një shall të ri kur shënohet Roma Feyenoord dhe finale luajtur në, pra duke marë si një formë kujtimi këtë shall që sigurisht shënon një moment shumë të rëndësishëm historik për ekipin e tyre të zemrës. Oh.